Mie mi-e zis, da. Dola sot këtu sepse është një nga ditët më të shënuara të qeverisjes sime. Sapo kemi dakordsuar projekt ligjin për reformën e re të pagave dhe kemi sankcionuar Ezeza Bitbart se në arkun e një viti paga mesatare në Republikën e Shqipërisë do të shkojë nga 563 euro që është sot në 900 euro. Ky është rezultat i të gjitha përpjekjeve, reformave, punëve të bëra për të ardhur në ditën që ta krijojmë këtë mundësi për shtëpinë tonë përbashkët dhe të mund të rishpërndajmë të ardhurat aty ku edhe me shumë të drejtë familjet e zakonshme shqiptare presin më shumë se sa në çdo gjë tjetër në arkën e buxheteve të tyre. Është shumë e rëndësishme për ne që të konstatojmë sot se sa e qëndrueshme është ekonomia jonë dhe se realisht kemi hyrë në një fazë të re të zhvillimit të saj, pavarësisht gjitha peripecive, pengesave dhe goditjeve të jashtëzakonshme që Shqipëria ka marrë dhe shqiptarët kanë marrë në vazhdim e disa krizave rresht. Ja kemi dalë të jo vetëm rezistojmë, jo vetëm të adresojmë plagë dhe probleme të rënda, vazhdojmë sot që flasim të mbështesim të gjitha familjet dhe të gjitha bizneset e vogla në mënyrë që të mos shohin as 100 darg rritje të çmimit të energjisë në faturën e tyre. Dhe sot mund ju themi të gjithëve se është dita për të marrë ata vetë direkt, jo thjesht komuniteti, bashkia, vendi, jo thjesht infrastruktura, shkollat, kopshtet, qerdhet, spitalet, qendra shëndetësore, e me radhë, por ata vetë, drejt për drejt, në arkën e tyre familjare, frute nga kjo përpjekje dhe nga reformat që na kanë sjellë deri këtu.